Bashkëshorti i trajtoi me psikologen 20 vite më të re, figura e njohur e ekranit, Alma Bektashi i jep fund martesës 25 vjeçare, fshin çdo kujtim me njeriu në zemrës. Këngëtare shumë e njohur dhe e dashur Alma Bektashi, që ka qenë gjithmonë pjesë e medias dhe ekranit, por vetëm në kuadrin e jetës profesionale. Ajo është kujdesur që të siguroj privatësinë e saj dhe të flasi rrallë për të. Detaj që ka marrë vëmendjen e mediave roz është pasi bashkëshorti i saj, Sokol Stafa, theu traditën dhe la Tiranën vendlindjen e ti për të jetuar në Prishtinë, tek gjysma e tij. Mirë po duket se çifti i kanë dhënë fund martesës së tyre prej 25 viteve. Burimet nga media bëjnë me dije se Sokoli e ka tradhtuar këngëtaren. Ai ka krijuar një lidhje dashurie me një psikologe 20 vite më të re. Madje edhe në Instagram, Alma nuk ka asnjë foto me bashkëshortin. Me sa duket, ajo ka zgjedhur të fshijë çdo kujtim që e lidh me të kaluarën. Kujtojmë që dyshja janë prindër të dy fëmijëve, një vajze të quajtur Anisa dhe djalit më të vogël Orest.